E përmende pak më herët që disa prej simptomave, shkaktarëve trajtohen me antibiotik, disa prej gjendjeve jo. Një pyetje që ndoshta e bojnë edhe pacientit nga padituria, sepse aq sa dim edhe mund të pyesim. Një barkqitje dhe një e vjellur, kur merr edhe antibiotik, ne gjithë e dim që antibiotiku automatikisht e shkakton edhe më shumë barkqitjen. A si menaxhohet pastaj kjo një barkqitje ku ipet edhe antibiotik? Në mënyrë përmendsh nuk duhet trajtohet kursesi, për arsye se në qoftë se është infekcion viral, atëherë antibiotiku vetëm e përkeqëson, për arsye se kemi spjegu që në zorën tonë ekzistojnë disa bakterie të mira, edhe ai i shkatron ato antibiotiku, edhe mas andeja u liron vendin një dy mikroorganizmave tjerë që i kemi cek, Candidës edhe Clostridium difficile. Pastaj një infekcion i thjesht bakteria, viral që ka mujtë me kalu vetëm me rehidrim, probiotik, Lëngje edhe lëngje, na kalon në.